Rrjeti global I gruas shqiptare në Olqen mbajti një aktivitet kulturor në të cilin morën pjesë piktore, shkrimtarë dhe interpretuese të muzikës klasike nga e gjithë hapësira shqiptare. Mbrëmjen e hapi Shefika Gjoni, kryetare e rrjetit global të gruas shqiptare në Olqen, e cila theksoi qëllimet e mbrëmjes, mbështetjen nga fondi për realizimin e mbrojtjen e të drejtave të njerëzit dhe të pakicave. Rrjeti global I grua shqiptare me degët e veta në shtetin Am Shqipërinë, Kosovë, Maqedoni, Luginën e Preshevës, Çameri dhe diaspor, atje ku jetojnë e veprojnë shqiptarët në kuadër të programit të vet angazhohet për fuqizimin e shqiptarëve, sidomos gruas dhe rinisë shqiptare. Fuqizimin e bashkëpunimin bashkëkombëtar në të gjitha fushat, duke përfshirë edhe artin, sepse jemi një kombë, por për fat të keq I ndarë në shumë shtete. Po ashtu angazhohemi për ndryshime dhe integrime në shoqërinë evropiane dhe globale, për të drejtat e njeriut dhe të pakicave, paqë e prosperitet të vendeve tona, duke u bërë udhërrëfyes për komunitet dhe kombe tjera në rajon dhe botë. Takimi I artistëve shqiptar ka për qëllim mbrojtjen dhe kultivimin e vlerave tona, gjuhës së bukur shqipe, letërsisë, artit e pikturës dhe muzikës, krijimtarisë dhe talentit shqiptar, ngritjen dhe promovimin e atyre vlerave, të cilat shqiptarët I bajnë të veçantë. Poeti dhe pedagogu profesor doktor Basri Çapriqi vlerësoi pozitivisht këtë aktivitet kulturor të rrjetit global të gruas shqiptare. Po kjo ndodh edhe në gjithkund botë. Në pendin ndërkombëtar, ku unë profesoj në Qendrën e Kosovës, ka një komitet të veçantë që kujdeset për krijimtarinë e gruas. Dhe është një nga komitetet më aktive dhe gjithë angazhimi I atij komiteti është për t'i dhënë shtytje dhe për të krijuar status qytetar të kësaj krijimtarie që siç e dini gjatë historisë ka pasur edhe ngecje për arsye të ndryshme. Shoqëria nuk ka krijuar favore për këtë pjesë të artistëve, por përkundrazi ka krijuar shpeshherë barriera për të mos qenë të përfaqësuar parapërsisht në panteonin e kulturës nacionale ose ndërkombëtare. Unë mendoj që ky takim I ndihmon posaçërisht në këtë ambient, I ndihmon kësaj ideje dhe posaçërisht në sjelljen e emrave të shquar që janë sonte këtu, me prezencën e poetëve, prozatorëve, këngëtarëve, dhe kjo është një situatë jashtëzakonisht e favorshme edhe për Ulqinë, po edhe për rrjetin e gruas globale, sepse siç duket pretendon që të gjitha gratë, gjithandej nga janë, të takohen dhe të këmbejnë edhe përvoja edhe ide. Pra edhe njëherë I uroj sukses këtij takimi kaq simpatik. Po në këtë frym foli edhe shkrimtari Franz Samajn nga Malësia, gazetari pensionuar dhe prozatori I shquar. Më vjen mirë që sot prezantohen krijueset shqiptare nga Ulqini. Përgëzoj edhe këtë shoqatën rrjeti global I gruas shqiptare, e cila ka bërë mjaft dhe shpresoj se do të bëjë edhe më shumë në emancipimin e femrës shqiptare. Kur është fjala për këtë, nga një anë duhet të jemi të kënaqur dhe ridiku me të arriturat e femrës shqiptare tek ne. Nga ana tjetër, ka mbetur shumë për të bërë. Them, duhet të jemi të kënaqur kur kemi parasysh se kanoni Lek Dukagjenit është përdorur deri para do kohe, në cilin shkruan se gruaja është rob, jo robur, por rob antari familjes që shërben vetëm për të trashëguar familjen. Do të thotë asnjë të drejtë tjetër. Në këtë aspekt, nëse shoqërojmë, të arriturat janë të mëdha deri në ditën e sotme. Në sot në Ulqin këtu ku ndodhemi kemi krijuese të profesioneve të ndryshme, jo muzikantë,
shkrimtare, poetesha, piktore tjera. Nga ana tjetër, duhet të bëjmë shumë më tepër. Edhe nëse në Parlamentin e Malit të Zi nuk mbaj mend se kemi pasur ndonjë femër shqiptare, flet mjaft. Në Parlamentin Komunal, Tulqinit nuk e di, por më duket se ka numër të vogël. Të mos flas në institucione të tjera, kemi shumë pak drejtoresha, shumë pak udhëheqëse, dhe duhet ta dimë një gjë se femra është shtylla e familjes. Piktoria akademike nga Ulqini Vahida Nimanbegu, po ashtu shprehu kënaqësinë se në këtë mbrëmje janë të pranishme artiste nga të gjitha trojet shqiptare. Ne artistët jena, nuk i përkasim letërsisë, jena artista pamor të artit figurativ, kështu që unë veç ju dëshiroj të kaloni një natë të këndshme. Faleminderit shumë për këtë ftesë dhe që komunikon në këtë mënyrë shumë të bukur. Kënaqemi. Dy artistet të reja, në mënyrë brillante, soprania Gjulie Pelingo dhe pianistja Iliriana Gjoni, interpretuan muzikë klasike të cilat u ndëruan me dorë trokitje nga të pranishmit. Në ekspozitë në rastit të arteve pamore, bie në sy pikturat e vizatimet e piktores nga Tirana Flutra Maçi.